nderuar teleshikues të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishterë Ortodoks. Në këtë emision dua së bashku me ju trajtoj një temë në lidhje me naforën, të cilën ne e marrim në kishë. Pra, ne dimë që mbas liturgjisë synore, prifti del me një kanistër ku atje ka disa bukë ose copa buke dhe i ndan tek besimtarët, të cilët e marrin dhe konsumojnë ose në kishë ose në shtëpinë e tyre. Gjithmonë kur janë esëll në mëngjes. Por çfarë është nafora dhe çfarë është rëndësia e saj në kishën tonë ortodokse? Duhet dim se nafora, ose anafora, është pjesë e bukës së bekuar prosfora, ose artos, që është buka me maja, që besimtarët ortodoks e afrojnë bashkë me verën dhe janë të obliguar të çojnë në kishë sa që kryet liturgjia hynore. Dhe për tyre pra, për bukës dhe verës, kryet misteri më i madh në kishën tonë, që është kungata hynore ose falënderimi hynor. Në këtë mister, me lutjen epiklisis, që kryet brenda liturgjisë hynore dhe kryet nga prifti ortodoks, buka dhe vera e afruar nga populli transformohen në trup dhe në gjak të Krishtit sipas fjalëve të Zotit në darkën mistike, para sa ai shkonte të kryqëzohej. Të ngjitë sipas Lukaj na thuan këto fjalë të Krishtit, që i përsërit prifti. Prandaj pastaj mori bukën, falenderoi e theu dhe u dha atyre duke thënë: "Ky është trupi im që është dhënë për ju. Bëni këtë në përkujtimin tim." Po kështu pas darkës mori kupën duke thënë: "Kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim që është derdhur për ju." Pra, nga prosfora që mbetet mbasi si them e sjell prifti në proskomili, mesha që quhet në gjuhën e thjeshtë popullore, mund të jetë një ose dy, sa sjellin besimtarët në kishë, prifti në shërbesën e proskomilis, që kryet në pjesën e majt të tempullit brenda në shenjtërore, në ajullim, nxjerr me thik, që është në formë një shtize, që simbolizon shtizën që u ngul në zemrën e Krishtit nga ushtari, dhe me këtë mjet liturgjik, pret dhe nxjerr disa pjesë të veçanta nga prosfora ose mesha. Në fillim, prifti nxjerr një copë katrore si kup me inicialet sipër ISKS Nika, që thot Isu Krishti fiton, dhe kjo copë e veçantë quhet qingji, që simbolizon trupin e Zotit Jezu Krisht që flijohet para Perëndis. Si qingji i Perëndis që shlyen mëkatet e botës, si na thuhet edhe tek Ungjilli sipas Johanit. Prifti ortodoks kur e nxjerr qingjin nga prosfora, thot këto fjalë: "Flijohet qingji i Perëndis që ngre mëkatin e botës, për jetën dhe shpëtimin e botës, i cili flijohet gjithnjë dhe nuk mbarohet kur." Pastaj, prifti me majën e thikës ose të shtizës, nxjerr disa pjesë të tjera të dedikuara tek prosfora me iniciale trekëndor. Në fillim është një trekëndësh i madh për nder dhe kujtim të zonjës son të përmbibekuar, të lavdëruar, ylinësit dhe gjithmonë Virgjës Mari, me ndërmjetimit e së cilës prano Zot këtë therore në jeroren tënde përmbiqellore. Pra, këto thot prifti ku nxjerr trekëndshin për nder të Virgjës Zonjës së Marisë. Pastaj merr po ashtu me shtizën dhe nxjerr nën trekëndsha më të vegjël që dedikuar kryengjëve Mikael dhe Gabriel dhe fuqive qellore që janë 9 rangji ose 9 legjione. Pastaj merr pjesë nga prosfora me shtizën gjithmonë dhe nxjerr thërime ose margaritar për profetin e nderuar dhe lavdëruar Parancin Ioan dhe profetët e tjerë, për apostull Pjetër dhe Pavel, të 12 apostujt dhe të 70 dhe të gjithë apostujt, për etrit dhe mësusit e mdhenjë ekumenik, Shën Vasili, Shën Grigori, Shën Ioani e tjerë, jerark të shenjtë, për martirë të shenjtë dhe kryediakonin Stefan, për martirë të mdhenjë si Shën Dimitër Mirovliti, Shën Gjeq Trofeprusi e tjerë, për anargjendët Kozma Damian, për hyprindet e shenjtë Joakimi dhe Ana, për Josif Vlesorin, për Simeonin dhe shenjtorin e ditës, për shenjtorin që ka formuluar liturgjin, që mund tjetë Shën Ioan Gojarti ose Shën Vasili, ose që kemi edhe meshën e Shën Jakovit, vllajt të Zotit, për episkopin e vëndit, për igumenin e manastirit, për iftarin, diakonët, për dhuruësit e dhuratave dhe gjithë besimtarët të gjallë e të fjetur, dhe ndërtusin e lumur të asaj kishe të shenjtë që kryet liturgjia hynore. Pjesa tjetër e bukës, që ngelet nga prosfora, mbasi janë marrë të gjitha këto pjesë të tjera, merret dhe pritet në kubik jo shumë të mëdha dhe ato quhen nafor. Kjo bukë e mbetur
e shëntruar nga proskomidhia, sillet nga meshtari para altarit dhe ngrihet lart kur janë dhuratat e shëntruar në momentin kur këndohet veçantë për tërshendën dhe në gjithmonë vigjeshë zonja Shamaj. Në këtë moment kur këndohet ky tropar, mbasi është bërë edhe shëntërimi i bukës dhe verës në trup dhe gjak të Krishtit, atëherë merret si tham nga prifti kjo kanistë që ka këto pjesë buke dhe vendoset mbi dhuratat e shëntruar që ato të bekohen dhe shëntruar. Kjo buke e shëntruar ju jepet në vend të dhuratave, pra të trupit dhe gjakut të Krishtit, besimtarve të cilet nuk marrin kungatën njënore. Pra ndaj quhet edhe antidhoro ose në vend të dhuratave dhe besimtarët ortodox që për arsye të ndryshme tham nuk mund të marrin trupin dhe gjakun e Krishtit, që ata të mos largohen pa marrë një bekim nga kisha, atëre ata marrin pjesë nga prosfora që është shëndruar në nafor ose në antidhoro në vend të dhuratave, që është një buk e shëntruar. Këtë na e shpjegon edhe Shën Simeoni i Selanikut i shekullit të 15. Shikoni çfarë thotë. Nëse nuk marrim dhuratën, do me thënë trupin dhe gjakun e Krishtit, duhet të marrim antidhoron në vend të kungatës që është dhurata kryesore e kishës. Por si është futur dhe ka evoluar nafora në liturgjin hynore? Është fakt se deri në shekullin e 11, termi antidhoro dhe shpërndarja saj në fund të liturgjisë hynore nuk ndeshën në përburime që ka kisha. Mu themi se Theodor Balsamoni, patriarki i Antiokis, në përgjithë të ti drejtuar patriarku të Aleksandris Marko, në ka si e shfaqen e par të këti termi, pra të antidhoros dhe shpërndarja e saj tek besimtarët e papunguar në fund të liturgjisë hynore. Për sëri i njëti, Theodor Balsamoni, në komentet e ti në lidhje me kanonën e dytë të sinodit të Antiokis, tregon se antidhoro u shpik në mënyrë që të krishterët që nuk kungoheshin, të mos largoheshin nga liturgjia hynore, por të qëndrojnë deri në fund të saj, pra me që ata nuk do kungoheshin, siç thot edhe Theodor Balsamoni, kisha vendosi që në fund të ndante në forum, pra ata të rinin deri në fund për të marrë bukën e shëntruar që është nafora që si thamë merret nga prosfora. Dëshmia e Shën Nikola Kavasiles në mes të shekullit të 14 është e rëndësishme sepse jo vetëm përshkruan shpërndarjen e antidhoros ose naforos, po shënon dhe momentin e bekimit të saj. Kavasila gjithashtu na tregon se gjatë shpërndarjes së antidhoros lexohet Psalmi 33. Si përfundim, Simoni Selanikut, shekulli 15, tregon për antidhorën. Kjo antidhoro është një buk e shëntëruar. Shikojmë pra se që nga shekulli i 11 deri në shekullin e 12 dhe në vijim, antidhoro shpërndahet në fund të liturgjisë hynore si bekim në vend të dhuratës, do me thënë të kungatës hynore, për besimtarë që në morën pjesë në kungatën hynore. Na forën mund të marim nga dora e priftit vetëm të pagëzuarit dhe ata të cilët janë esëll për të konsumuar dhe duhet të konsumuar në kishë pas mbarimit të liturgjisë. Na fora nuk ndahet nga laikët ose të merret vetë nga besimtarët duke privuar vetën nga bekimi i priftit dhe puthja e dorës që ka prekur të shenjtat e të shenjtave, që besimtarët ta marrin vetë mund të lejohet në rastet të veçanta me bekimin e episkopit ose priftit i cili kryen liturgjinë hynore. Kjo është shumë e rëndësishme dashur të krishterë, sepse ata që duan të marrin naforën, këtë duhet ta marrin nga dora e priftit, edhe në qoftë se nuk janë kunguar, ata duhet ta puthin dorën e priftit. Kur ne puthim dorën e priftit, nuk puthim dorën e priftit si person, por si funksion, sepse dora e priftit i ngjan asaj mashe që kryeangjëlli si them mori atë qymyrën e ndezur nga altari i Perëndis dhe preku buzët e profetit Isaia. Po e njëta gjë bën dhe prifti. Duart e prifti janë si kjo mashë që marrin trupin dhe gjakun e Krishtit që është zjarri hynor dhe na japin neve për ndjesën e mëkateve. Por
Ata të kështerë të cilët janë të kunguar, nuk mund të puthin dorën e prifit, sepse kungata i nore është në bustë të tyre dhe që mos mbetet në dorën e prifit, nuk lejohet të puthet as dorë e prifit, as ikona, mbasi jemi kunguar. Kurse, ata që nuk janë kunguar dhe duan marrin nafor, janë të detyruar të puthin dorën e prifit, prandaj nafora merren nga dora e prifit, sepse dora e prifit përçon këtë hir shenjtërues, sepse me duart e tij, ose në duart e tij kanë qëndruar të shenjtat e të shenjta. Por, kemi dhe rastet veçanta, ku episkopi i prifit jep leje besimtarit, jep një bekim që ata mund ta marrin edhe vet, pra mbasi janë kunguar, mund shkoj besimtari marr edhe nafor. Por, zakonisht duhet që prifti ta ndaj me dorën e tij. Asnjëherë besimtari nuk ta bëj këtë me me dëshirën e tij personale pa një urdhër të veçantë. Besimtari mund ta marrë në kishë nafor më shumë se sa mund ta konsumojnë atë për atë ditë, për ta mbajtur në shtëpi gjatë javës, në ditët që ata nuk shkojnë në liturgjinë lunore dhe ta hanë, ta konsumojnë esën në mëngjes, duke e shoqëruar me një gotë ajazmo ose me ujë të bekuar të ajazmos së vogël. Pra, duhet të që të ndalojmë këtu dhe të sqarojmë. Pra, besimtari merë më shumë copë nafore, i merë në një zakonisht ka një tradit që merët një pecet e veçantë, ku merët nafora ose kur sillet prosfora në kishë dhe brenda asaj merët nafora dhe çohet në shtëpi. Dhe naforën që duam ta përdorim gjatë javës, në pamundësi pra për të mbajtur në liturgji për të marrë përsëri, duhet mbahet në një vend të hapur, që të thahet, që mos të myket. Dhe prandaj bëjmë gabim qofse mbajmë në një vend të mbyllur sepse myket dhe pasaj nuk mund ta konsumojmë dot. Por, duke mbajtur në një vend të hapur dhe duke bërë në copa të vogla, ai sa ditë ne mendojmë se do ta marrim, ajo bëhet si një peksi madhe dhe mund të konsumohet esën në mëngjes. Dhe kur përdorim ajazmon e vogël, në fillim marrim naforën, pasaj marrim ujin e bekuar ajazmon e vogël. Kur përdorim ajazmon e madhe, dhe këtu flasim për ditën e 6 janarit, ose në ditë veçanta me bekim nga ati shpirtëror, që mund të pim ajazmon të madhe, atëherë do fillim të pim në fillim ajazmon të madhe, pasaj do marrim naforën. Ky është rregulli që vendos kisha. Naforën në shtëpi duhet mbahet në një vend nderi, pra jo thjesht në një vend të rastishëm, në atë vend ku kemi ikonostasin, një ikonostas të improvizuar, ku mbajmë gjërat e shenjta, ikonat, kryqin, kandili me vaj, ajazmonë dhe ungjillin. Aty mbahet edhe nafora, pra në një pjatë, mund të themi, ose diçka, që ajo të konsumohet gjatë ditëve të tjera të javës. Nafora simbolizon dhe të shenjtë të vigjeshën zonja Shëmari, trupin e saj, që si pas vullnetit të atit, mbeti shtazan nga shpirti shenjtë, dhe kur u mishërua dhe lindi birën e Perëndisë, ku që është vetë Zoti Isu Krisht. Pra, këtë tregon dhe shërbesa e proskomilis, ku prifti thot, përgatitu Betlehem, edeni për të gjithë vapë, stolisu e fratha, se druri jetës luzoi në shpellë, prej virgjeshës, se gjithë saj të rëgua parajës shpirtërore, në cilën ndodhë bima e hyshme, prej cilës duke ngrënë do të rojmë dhe do të vdesim si Adami, Krishti lindet dhe do të ngrërë ikonën që ra më parë. Pra, këtë tropar që këndohet në shërbesën e proskomilis, pra, për para prosforës, ku nxiret qingji dhe po ashtu kur dalin dhe pjesë të tjera, kushtuar të shenjtës dhe kryeangjëve, angjëve shenjtorve, na tregon se pjesa që mbetet dhe që ndahet pasaj në nafor, është, si që thash, një simbol i trupit të vigjeshës zonjës Shëmari. Sepse prej saj, pra prej mishit dhe gjakut saj, u mishërua biri Perëndis me anë të shpirtit shenjtë dhe që, si që dim, ai lindi si Perëndi njëri. Po ashtu, edhe prej meshës që çojmë në kishë, delë qingji, pra delë ajo pjesa e bunë në formë kubike që simbolizon qingjin e Perëndis. Prithi ortodoks, ku shpëndan naforën e bekuar të çdo krishterë që vjen, i thot bekimin duke ju dhënë naforën. Dhe janë këto fjalë, bekimin dhe mëshira e Zotit artë me ju. Besimtari e merë si shtamë dhe putë dorën e shenjtëruar të priftit. E përsërisim,
Nafora duhet merret me përgjegjësi sepse nuk është bukë e thjesht, as te pritës e prosforës, por e shëntruar nga shërbesa e proskomilis dhe kur preket nga shtiza dhe lutjet e prefit. Aq më tepër kur nafora është vendosur mbi dhuratat e shëntruara në altar, pra dhe këtu ajo merr atë shëntrimin e veçantë. Prandaj nafora duhet merret me respektin që i takon, pa ushtyr dhe pa fjalë dhe duhet kemi kujdes që të mos hedhim thërrimet e saj në tokë, por kur ta konsumojmë, të kemi kujdes që gjithçka ta konsumojmë dhe mos të bjerë në tokë, sepse shkelen nga këmba e njeriu dhe kjo është mungesë respekti. Çdo gjë në kishë, sidomos kur kryet liturgjia ynore, është e shenjtëruar dhe një shenjtor na thot, në qoftë se ju do të shikoni se si hiri zbret dhe mbush kishën gjatë liturgjisë ynore, do të lëpinit edhe plurin e dyshemes së kishës. Pra, çdo gjë në kishë është e shenjtëruar, sidomos kur kryet liturgjia ynore. Prandaj, edhe nafora është e shenjtëruar dhe nuk lejohet që thërimet e saj të bien në tokë, pra duhet bërë kujdes kur konsumohet. Nafora duhet merret me përgjegjësi sepse siç thamë nuk është bukë e thjesht, as te pritës e prosforës, por është shëntruar nga shërbesa e proskomilis dhe kur preket nga shtiza, dhe me lutje që bën prifti. Nafora mban dhe përshmon hir tek ata që e konsumojnë me devocion dhe besim. Ka shumë rregulli për naforën. Në sinaksarin e Shënametit, i cili nderohet nga kishën 3 maj dhe 24 dhjetor, na thuhet se ai në fillim ishte një musliman turk me zanatin e shkrusit, u boi krishterë sepse një skllave ruse, që ai e mbante si grua, vinte në mëngjes goja e erë të mirë, erë borzilok. Kur ai e pyeti se çfarë ajo hante mëngjes për mëngjes, ajo nuk i tregoi atij pra, sepse kishte frikë, dhe kjo sklave ruse shkonte dhe konsumonte mëngjes për mëngjes nafor dhe pinte ujë të bekuar ajazmo. Por, basi këmguli pra Ameti, ajo i tregoj, por ai nuk besoj që i dhinte arom ka që mirë vera borzilok nga ujë dhe nga kjo buk që ajo merte në kishë. Kështu ai shkoj vet në kishë i fsheur, duke veshur si krishter, dhe konstatoj vet këtë mrekulli, kur vajti në kishë dhe pas e si hiri shenjtëruesi i Perëndisë shenjtëronte bukën dhe verën në trup dhe gjak Krishtit, por edhe naforën duke dhënë një bekim të veçantë. Dhe nga kjo shenjë hyjnore, atëherë ai u pagëzua dhe dim që e pohoi besimin në Zotin ton Jezu Krisht dhe për këtë ai edhe u martirizua me prerje koke në 3 maj të vitit 1682 dhe nderohet si martir në kishën tonë ortodokse. Por le të japim një tjetër mrekulli me nafor. Zonja Katerina nga Volo, 59 vjeç, të shtunën e 2 shtator në vitin 2017, erdhi në spitalin e Volos, thuhet, pas një aksidenti që kishte sjell një frakturë dërmuese në shpatull dhe mjekët e njoftuan pas ekzaminimeve të nevojshme dhe shpatulla është e dislokuar dhe ka nevojë për operacion dhe për ndërhyrje kirurgjikale. Por nuk është sigurt se do të ketë sukses, sepse trupi i saj mund të mos pranojë transplantin dhe se operacioni është i planifikuar për të njëjtën. Kjo zonjë, pra Katerina, era qelli mbi kokë, duke parë këto vështirësi me shëndetin e saj, kishte shkuar shpesh tek Trashënda Mari dhe dikush i njohur i saj i kishte ardhur nga Volo tek ajo dhe nga një kishë e Trashëndës Virgjeshës Mari dhe i kishte sjell vaj nga ikona e shenjtë dhe nafor që kishte marrë dhe e kishte haruar në çantën e saj, por qia dha zonjës Katerina siç ajo dëshmon vetë. Zonja Katerina ju lut të Trashëndës ta ndihmoj dhe kujtua për naforën që kishte sjell nga Ylincia e cila ishte dhe e mykur sepse ishte mbajtur në mënyrë jo të dur dhe e nxori për ta ngrënë, sepse ishte e prangrënë që nga ora 2 e drekës. Por e mbasi e konsumoi naforën, ajo pa një ndryshim tek vetja e saj. Dhe Katerina si e hëngri naforën duke ndenjur me besim në ndihmën e Trashëndës rreth orës 15 orë 3, të mesditës merr në telefon doktorin dhe i thotë se në bazë të ekzaminimeve që ka bërë,
Krau është mirë, shpatula është në vend dhe nuk ka nevoj për operacion apo për ndëryrje. Shpatula e cila në ekzaminimet e para duke dislokuar, u vendos në vendin e saj dhe frakturat e vogla që ekzistonin, po mbydhen me kalimin e kohës. Dhe doktori pra masi ekzaminoi e qetësoi zonjën Katerina e cila nuk i besonte ato çfarë po dëgjonte. Pra, duke lavdëruar Zotin dhe Virgjeshën Mari, siç na thuhet, ata u kthyen në shtëpi, duke besuar gjithçka që ishte ndodhur si një mrekulli. Dhe kjo mrekulli ka ardhur prej naforës, që është duke shëntëruar, që simbolizon të shenjtë Virgjeshën, Zonjën Mari, dhe transmeton hirin shëntërues tek ata që marrin me besim. Prandaj, të dashur krishterë ortodoks, të mos largohemi nga liturgjia ynore, edhe në qovë se nuk do të kungomi, po dorim deri në fund të liturgjisë ynore, dhe aq më shumë të mos largohemi nga liturgjia ynore pa marrë për lëshimin që na bën priftin e emër të Zotit, dhe pa marrë bekimin e naforës, që mos të dalim të zbrazur, të uritur nga kisha, por të marrim të bekim të veçantë, i cili është në vend të trupit e të gjakut të Krishtit. Është mirë që patjetër që neve të përgatitemi dhe të marrim trupin dhe gjakun e Krishtit, sepse kjo është gjithë rëndësia e liturgjisë ynore, për këtë kryet liturgjia ynore, por në pamundësi për arsye të ndryshme, atëherë patjetër duhet marrim naforën që si shtash simbolizon trupin e tërshëndës nga kulindi shpëtimtar. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën për sot, por takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë, miropafshim.